ne krenohemi me Kolonel Bunker në kinematografin ta. Do me thënë, është mjaft interesante fotot që kam sjell, edhe këto janë po prapë brënda paradoksit, i thash. Aty është një aktore polake, Anna Nerebeska, unë kur isha student, ajo luante në një film të Andrzej Wajdës, apo jo, dhe kjo biondin ma gjepse, unë si student që isha, e kisha parë në ekran atje dhe thoshja me vetën time, do me thënë, sa gjë, do me thënë, si shtë ndodhë, shpesherë, çdo i ri fillon edhe identifikon atë gjë që projekton si gjithë bukur, si një figurë që mund t'ishe inspiruse, se jo, për një kënaqësi estetike. Ajo, Anna Nerebeska në film është një bionde e jashtëzakonshme, gati-gati magnetike në filmin e Andrzej Wajdës. Dhe kështu që, tek unë kishë fjetur një gjë e dikurshme, do me thënë... Një kujtin gjatë kohës që ju ishit student në Bukuresht. Një studenti, exakt. Do me thënë e viteve 70. Exakt, exakt. Dhe kështu që vetë... Gati erimis adoleshentës. Më pas, do me thënë, do në qudia që pas viteve 90, zotria që është atjesh Josif Zegali, i cili shkruan dy letra, boton dy letra që i kështë shkruar e Enver Hoxhës. Dhe unë me njëherë marë për sipër të atakoj Josif Zegalin, sepse Josif Zegali kundështoi bunkerizimin e Shqipërisë dhe i shkruan dhe Enver Hoxhës, duke menduar që tani kishte dënuar grupi i këtyre që quhet puçistë ushtrisë. Josif Zegali shkruan dhe që nuk e mendonte gjithmonë që vinte bunkerizimi nga dëshira e Enverit, po duke sigur vinte nga dëshira e këtyre njerëzve të cilët ishin puçistë. Kur në fakt Enveri, do me thënë, e vërtetoj që nuk ishte fare të bënde kjo me puçistët, por e ja rëndoj akoma më te për jetën në burg, duke e burgosur sërisht Josif Zegalin, dhe kështu që Josif Zegalin gjithë i shkruan një letrë të dytë, dhe këto dy letra i boton në Rilindjen Demokratike të gazetës. Unë me njëre takoj Josif Zegalin dhe filova të mbledh fakte dhe data lidhur me filmi Kolonel Bunker. Dhe kështu që me këtë rast, pas i shkrojta skenarin e filmit, me njëherë mundesh që të kryoj një koproduksion, sepse kisha inspirimin e një pianiste e cila jetoj në Shqipëri, Ana Maria, e cila po këshu pati një jetë tragike hungareze, pianiste, dhe këshu që për të mos sa identifikuar me jetën e saj, bashkova jetën e Kolonel Bunkerit, pra të Josif Zegalit, me jetën e Ana Marisë, dhe këshu që u futa në një koproduksion, pra e rëtë parë me një vënd perëndimor. Pra ishte hera e parë Kolonel Bunker që bëri koproduksionin me Francën, Polonin dhe Shqiprinë. Dhe me njëherë, kur kontaktua producenti Polak, a i më dërgoj disa foto për të bërë casting, dhe ndër fotot e tjera ishte dhe kjo gjëja ma gjepse për mua, Anna Nerebeska. Dhe unë me njëherë më erdi si një, si të thuash, një flesh e fuqishëm emocional, dhe thash, po kjo, i thash producentit Filip Bajon, këtë dua unë ta marë. Dhe kështu që me njerë fluturuam në Varshavë, u takova me Anën, dhe kur i tregova Anës si vërtet që ka ndodhur, se dikur unë student jam vërtet i namoruar nga gjithë imazhit tënd, natyrisht u kalua një relax shumë i bukur, sepse me njerë ajo plus pëlqeu shumë rolin dhe fluturoi në Shqipëri, dhe ajo ka luajtur si një artiste polake, kuptohet në gjuhën Shqipe. Dhe për mua ka qenë një kënaqësi e madhe që një grua që nuk dinte asnjë fjalë shqip të interpreton dhe gjithë rolin e saj në gjuhën shqipe. Dhe jam mirë njohës, ishte një gjithë mirë, sepse më vonë shteti shqiptarë i dha një titull Anës vetë si një artiste e huaj me reputacion e Europian, sepse luan dhe qofë në filmat e Zanusit, qofë në filmat e Andrzej Wajdës, dhe kështu që i dha titullin meritave të artit, edhe ishte vërtet shumë e gëzuar dhe vazhdimisht jam në kontakt me të dhe e quan nga dhuratat më të bukura që është bërë dhe unë i them, ju keni bërë një dhuratë më të çmuar për ne, sepse ju interpretuat në gjuhën Shqipe. Filmi ka marrë çmime dhe një ndërkombëtare pa fund. Me një fjalë ishte i pari film që u fut në kategorinë Oscar, për herë të parë hapëm dyert dhe për kolegë të tjerë që do vinin më pas. Filmi mori në Festivalin e Venecias çmime.